Nuk është asgjë luksoz, por një natë këtu kushton rreth 30 euro. Kështu duket një dhomë burgun këtu në burgun e sigurisë së lartë në Gërdovc, pra çdo i përgosur që akomodohet këtu vendoset në dhoma nishe. Në hapsirat si këto, aktualisht janë të vendosur 1689 burgosur në të gjitha qendrat korrektuese në Kosovë. Për fjetjen, ushqimin e kujdesin e tyre, shteti shpenzon rreth 1.4 milion euro çdo muaj, apo 28 euro në ditë për se cilin që vuan dënimin. Bugjeti është në nivel shërbimit korrektus dhe është i ndarë për gjitha qendrat. Ne këtu ofrojmë, më thonë, shërbimet, gjitha shërbimet për të burgosur përfshi këtu ushqimin, higjienën, akomodimin, çështjet e sigurisë dhe gjitha shërbimet tjera përfshi edhe shërbimin shëndetësor. Menyja ushqimit që u shërbehet të burgosurve ndryshon çdo ditë në të gjitha burgjet, por nuk mungon mishi e sallata, madje shpesh u përshtatet edhe kërkesave shëndetësore të banorëve të këtushëm. Ushqimi është në nivel të kënaqshëm, do të thonë është një ushqim i mirë që ju ofrohet, është një menyje e përgjithshme brenda shërbimit korrektues që ofrohet edhe në burgun e sigurisë lartë, kështu që ankesa nuk kemi theksuar në përjashtim ato të cilët kanë të bëjnë me të burgosur cilët kanë probleme shëndetësore e që ne ju ofrojmë ushqim dietar varësisht prej rekomandimeve mjekësore. Brenda rrethojave të burgut të sigurisë së lartë janë edhe dy punëtori ku gjysma e të burgosurve janë të punësuar aty. Të burgosurit prej mëngjesit, do të thonë deri në ora 18 kanë aktivitete të ndryshme, përfshi këtu shëtitjen jashtë pavioneve. Disa prej tyre, dhe më thonë, ne kemi dikur rrët 50% tyre që janë të punësum. Në burgun e sigurisë së lartë, mbahen personat që kanë dënimet më të gjata dhe që konsiderohen si më të rrezikshëm.